Dita e 4. Sigurimi I një qengji. Unë prej teje do të bëj një kom të madh, do të bekoj dhe do ta bëj të madh emrin tënd, dhe ti do të jesh një bekim. Dhe unë do të bekoj të gjitha ata që do të bekojnë dhe do të mallkoj ata që do të mallkojnë. Te ti do të jenë të bekuara tërë familjet e tokës. Zanafilla 12, 2-3. 10 breza kaluan nga koha e Noeut në kohën e Abramit. Më vonë u bë dhe më I njohur si Abraham. Pas gjykimit që ra mbi brezin e Noeut, do të ishte arsyeshme të supozoj se ishte pothuajse e pamundur që pasardhësit e tij ta harronin strehën e hirshme që Perëndia kishte siguruar në ark. Por jo. Ashtu si historia e Noeut kishte një sfond të errët dhe më pas një rrezë shprese, po kështu ishte edhe historia e Abrahamit. Errësira ra në fushën e Shinarit, kur rebelimi krenar I njerëzimit vazhdoi në formën e refuzimit të tyre për ta trajtuar Perëndin si Perëndi dhe për ta mbushur tokën sipas qëllimit të tij. Por tërë toka fliste të njëjtën gjuhë dhe përdorte të njëjtat fjalë, dhe ata u mblodhën dhe I thanë njëri tjetrit: "Eja të ndërtojmë për vete një qytet dhe një kull, maja e së cilës të arrijë deri në qiell, dhe t'i bëjmë një emër vetes që të mos shpërndahemi mbi faqen e tërë dheut." Natyrisht, e gjithë puna u ndal. Duke I njohur zemrat dhe mendjet e njerëzimit, Perëndia tha: "Kjo është ajo që ata filluan të bëjnë. Tani asgjë nuk ka për t'i penguar ata të përfundojnë ato që kanë ndërmend të bëjnë." Dhe pikërisht këtë gjë bëri Zoti. Megjithatë, Zanafilla 12 na tregon një tjetër rrezë shprese. Në kontrast të drejt për drejt me ata që u mblodhën aty, ku mendonin se ishte më e mira dhe donin të bënin emër për veten e tyre, Abrahami u urdhërua nga Perëndia që ta linte pas vendin që njihte dhe ta vendoste reputacionin e tij, në fakt gjithçka që kishte, në duart e Perëndisë. Ai u thirr për t'i besuar premtimit të Perëndisë se unë prej teje do të bëj një kom të madh. Unë do të bekoj dhe do ta bëj të madh emrin tënd, dhe ti do të jesh një bekim. Vetëm Perëndia mund të krijojë një emër dhe një trashëgimi vërtet të madhe. Dhe linja e harmonishme që përshkron pjesën tjetër të dhjatës së vjetër është në thelb kjo: te Abrahami do të jenë të bekuara tërë familjet e tokës. Me fjalë të tjera, Perëndia premtoi se fara e Abrahamit do ta sillte bekimin që humbi si rezultat I rënies. Ishte Perëndia ai që, si reagim ndaj kullës së Babelit, e përçau dhe e shpërndau njerëzimin e vendosur për ta sfiduar atë. Ju mund të përjetoni një pjesë të asaj ndarjeje në familjen tuaj këtë Krishtlindje, ose me siguri që do ta lexoni në gazeta. Perëndia është ai që bashkon dhe sjell në unitet një njerëzim që dëshiron të adhurojë atë. Është një film I vjetër, I quajtur The Gathering, I cili doli në vitet 1970, dhe një pjesë e tij u filmua pranë kishës ku kam qenë pastor, që kurse u transferova në SBA. Filmi bën fjalë për një biznesmen në ditët e fundit të jetës së tij, I cili zbulon se do të vdes pak para Krishtlindjes dhe bën çmos për t'u pajtuar me familjen, të cilën e kishte braktisur vite më parë. Do t'ju a lëj juve ta zbuloni se si rrjedhin ngjarjet, por historia e mrekullueshme e Biblës është se Perëndia po bën pikërisht këtë. Ai po I mbledh njerëzit e tij dhe po I bën të gjitha gjërat të reja. Ky ishte qëllimi I tij gjatë brezave të familjes së Abrahamit. Për të qenë sa më I saktë janë 42 breza, deri në Krishtlindjen e parë dhe në kohën e Jezusit. Sidoqoftë, e zgjedhura linj gjaku përpaksa nuk u shua para se djali I Abrahamit, Isaku, të kishte një shans të martohej dhe të kishte fëmijë. Dhe çuditërisht, ishte vetë Perëndia që dukej se po I kërcënonte premtimet që ai I kishte bërë Abrahamit. Perëndia I tha Abrahamit ta merrte birin e tij të vetëm, mbi të cilin qëndronte premtimi për të bekuar familjet në mbar botën, duke I mbledhur ato sërish si popull të Perëndisë dhe ta ofronte atë si flijim. Ky ishte një urdhërim I prerë. Nuk u dha asnjë shpjegim
dhe asnjë përfitim nuk ishte i garantuar. E megjithatë, Abrahami u bind Perëndis dhe u ngrit herët në mëngjes për të filluar udhëtimin e tij bashkë me Isakun. Besimi në premtimet e beslidhjes së Perëndis, që e kishte nxitur Abrahamin të mblidhte plaçkat dhe të lindte pas jetën e tij të vjetër, e aftësoi atë për të qenë i bindur edhe në mes të një sprove të pakonceptueshme, që i kërcënonte pikërisht ato premtime. Pasi udhëtoi afërsisht 70 kilometra me birin e tij, ditën e tretë, Abrahami ngriti sytë dhe pa malin tek i cili ishte dërguar, malin Moriah. Dhe ndërsa afroheshin, ai me siguri e parashikoi pyetjen që më në fund erdhi nga Isaku. Ja zjarri dhe drut, po ku është qengji për holokaustin? Megjithatë, Abrahami ende i besoi Perëndis. Perëndia do ta sigurojë vetë qengjin për holokaustin. Ndërsa historia arrin kulmin e saj, me djalin e lidhur mbi një altar flijimi dhe me baban gati për të bërë të pamendueshmen për shkak të besimit dhe frikës së tij ndaj Zotit, Perëndia ndërhyn, duke dërguar një engjëll për ta ndaluar flijimin e Isakut. Abrahami ngriti syt dhe pa një dash të kapur nga brirët në një kaçube dhe mori dashin e tij dhe e ofroi si holokaust në vend të birit. Abrahami kishte thënë se Perëndia do të siguronte një qengj, por në vend të kësaj, ai siguroi një dash. A nuk është kjo pak e çuditshme? Ndoshta jo. Ndoshta atë ditë, fjala profetike e Abrahamit po shkonte përtej malit Moria dhe deri në djepin e Betlehemit, afër vendit ku një engjëll do t'i ndërpriste disa barinj që ruanin kopet e tyre natën. Ata barinj do t'i linin qengjat e tyre për të shkuar dhe për të parë një tjetër, qengjin e Perëndis që ngre mëkatin e botës. Pikërisht këtë gjë ka bërë ai, i ka hequr mëkatet tona. Rreth 2000 vjet më parë, mbi malin Moria, Perëndia bëri me birin e tij atë që Abrahami nuk kishte pse ta bënte me Isakun. Atë ditë, Perëndia e çoi birin e tij sipër në kodër. Mbi shpatullat e atij biri, druri për flijimin rëndoi shumë, dhe në kryq, biri u plagos. Biri që e flijimi. Kjo është historia e shpëtimit. Historia se si do të jenë të bekuara tërë familjet e tokës. Ndërsa Perëndia mbledh një popull që do të banojë me të në unitet dhe harmoni përgjithmonë. Ajo që ndodhi me Abrahamin mund të kuptohet vetëm në dritën e Krishtit. Ajo që ndodhi në atë grazhd mund të kuptohet vetëm në dritën e kryqit. Perëndia tani po shtrin dorën e tij dhe po mbledh njerëz nga çdo komb, duke shpëtuar një doktor këtu dhe një student universiteti atje, një fëmijë të vogël para gjumit dhe një stërgjyshe në shtratin e saj të vdekjes. Ai shpëton njerëz nga çdo fis, nga çdo gjuhë dhe nga çdo komb. Mendoni se sa miliona do ta adhurojnë Krishtin këtë Krishtlindje, duke u mbledhur me popullin e Perëndis për t'i kënduar lavde atij. Mrekullohuni për faktin që ne do të jemi në mesin e tyre. Kjo është vepër e Perëndis, në përmbushje të premtimit të tij të lashtë ndaj Abrahamit, dhe është e lavdishme në sytë tanë. Për reflektim, si të bëjnë të vërteta që kemi shqyrtuar sot që të mrekullohesh me Perëndin? Çfarë ndryshimi do të ketë për ty në këtë periudhë adventi, nëse kujton se miliona njerëz që nuk i sheh, po e adhurojnë Jezusin për krah teje?